Shiko, unë kam shkruar për këto dëmet e komunizmit edhe për propagandën komuniste kundër Islamit edhe kundër muslimanëve, kundër kombit në përgjithësi tek ne. Mirë, po gati po vi edhe po bindem edhe po krijoj një bindje të fortë dita ditës se ajo çfarë ka ndodhur me shqiptarët në periudhën komuniste, patjetër është një fatkeqësi kombëtare e pashembullt në historinë tonë. Patjetër është një periudhë e errët, më e errët a historisë tonë kombëtare. Mirë, po në raport me besimin dhe me fenë, besoj se njerëzit janë kthyer tek origjina e tyre, tek origjina e besimit edhe më të fortë. Edhe këtë e dëshmon më së miri rinia që frekuenton e xhamin. Rinia që për herë më tepër rritet në vlerat e besimit edhe dëshmimin e këtij besimi në jetën e përditshme. Kjo rini që e shohim për herë më tepër aktive. Kjo rini që e shohim për herë më tepër të ecur për të mësuar, për të rritë në mësimin e vlerave të moralit islam, të dijes islame, të dinamikës islame për ta zhvilluar islamin mbi bazat e asaj çfarë ka ardhur në Kur'an apo në traditat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. A ka qenë për ju dha komuniste një kohë errët për kombin? Patjetër që ka qenë. Sepse çfarëdo që ta ketë emrin, një sistem apo një periudhë në të cilin njerëzit shtypen, privohen nga liritë e tyre, u mbyllen dhe u shkatërrohen objektet e kultit, u digjen librat e dietarëve, i surgjynohen dietarët, i vriten, i masakrohen, i internohen, i dëbohen dietarët, është shoqëri në dekadencë, shoqëri që shkon drejt për herë më tepër drejt humnerave, drejt shpërbamjes në krejt kuptimet e fjalës. A ka ndodhur kjo me ne shqiptarët? Ka ndodhur në një hise shumë të madhe, një përqindje shumë të madhe në çdo fush, në çdo sferë, përfshin edhe të shpirtit. Mirë, po a ka humbur shpirti edhe drita e besimit? Jo. Jo. Dhe dëshmia më e madhe dhe më e bukur dhe më e mirë është ajo që e shohim nëpërmjet filmimeve të vitit 1990. Dhe më thanë, pas 23 viteve, po përmendi vetëm periudhën e asaj diktaturës së egrë, dhe më nga fjalimi i 67-ës, i shkurtit i 67-ës, edhe deri në 90-ën. Pas 23 viteve, ku feja ndalohet me ligjë, edhe kthehemi në vendin e vetëm ateist në botë, për 23 vite, dhe më thanë, ka një shpëlarje truri, e shoqënuar me dhunë, me ekstremizëm në këtë dhunim të kësaj lirie dhe kësaj të drejte, me 16 nanorë të 90-ës, xhamia Plumit, apo fusha e xhamisë Plumit, ishte e tejmushun nga 10 mijëra qytetarë shkodranë që shkonin për të ndëgjuar Hafiz Sabri Koçin atje, që sa po kishtë dalë edhe nga burgu, që i thëriste njerëzit, musliman, ortodox, katolik, me gjitha thotë vlezën shqiptarë, që me bashkëpunu me njëni tjetrin, edhe me erujt kauzën kombëtare, mi bazat e respektimit të lirisë e besimit. Edhe thot njërësit të lanë të lirë. Ndash të besojnë, ndash mos besojnë. Mirë po, njërësit kur janë të lirë, pa tjetër që nuk mundën vetë se të shkojnë drejt dritës. Drejt dritës. Përsa, mërëna mureve hermetike, pa tjetër që njëri ju mohon dritën. Sepse, për te nuk ka diçka për te asaj errësirë ku jeton. Ne ishim në errësirë, mirë po sot ne nuk duam të jetojmë më në errësinë. Ne sot nuk duam të jemi më pjesë e errësinave, për këtë e refuzojmë dhe kundërshtojmë me të madhe çdo gjë të gabuar që na serviret sot nga foltore të ndryshme të politikës, të medias, të kulturës, të opinionistëve të ndryshëm, e refuzojmë çdo thirrje drejt errësirës. Thirrje që ka të bëjnë me ngushtimin e mendjes, thirrje që ka të bëjnë me shkeljen e drejtave dhe lirive të cilit do prej individëve, besimeve kështu me radhë, e kundërshtojmë atë, sepse ne nuk kemi më nevojë për errësinë. Njeriu gjanëm nuk ka kur nevojë për errësinë në jetën e tij. E nëse bie në batakun e errësinës për një arsye një tjetër, jashtë vullnetit të tij, ajo është një mësim i madh.
E nëse ne nuk kemi marrë mësim nga errësira e madhe në cilën ishim, do të thotë se mund ta meritojmë një errësirë tjetër. Për këtë e refuzojmë çdo thirrje dekadente të shumë kujt që na flet sot kundër Islamit dhe kundër vlerave tona, kundër dritës së Islamit dhe kundër dritës së zhvillimit dhe përhapjes së kësaj feje dhe kësaj dritë që patjetër është balsam për lëngatat e këtij shekulli dhe patjetër që është feja e këtij shekulli dhe është shpresa e këtij shekulli, jemi kundër çdo thirrje të errët që na merr përdore drejt errësirave intelektuale, morale, shpirtërore, sepse ne nuk jemi të dekadencës si dashur. Ne jemi të zhvillimit, ne jemi të dritës, ne jemi të mëshirës, ne jemi të përhapjes së vlerave me këdo dhe kudo, edhe sido që të jemi.